Sarben vetia nuk kaloj. U bart për javën tjetër, për të pasur se çka do të ndodhë. Po, Avnime e përgjithsoj gojja shumë se kjo temë me drejt nga shumë drejtime mundet edhe mu ataku edhe mu mështetë edhe mu analizuar. Temë gojja e thellë. Po nëse shkojmë e deduktojmë pra temën dhe shkojmë vetëm te ajo për cilën foli Saranda dhe për cilën në kuvend. Po. Kuvend ka ndodhur shumë se ka pas kritika edhe tjera për projekt ligjin, po për te pikat te Saranda edhe për ku e kundërshtoi deputeti Eman Rahmani, ishte pra çështja që një gru e cila nuk don me u martu fare, s'don me pas lidhje me burr ose s'mundet ose s'don, s'ka rëndsi, me pas drejt me pas fëmijë. Kjo është ishte tema. Edhe Eman Rahmani, deputeti, cili foli në emër edhe menoj disa deputetëve tjerë, sa aty ishte pak a shumë një grup prej 10 deputetëve, tha që sikur fëmijë tjerë që kanë bab, kanë drejt edhe ata fëmijë për cilën për domi jo dha mundësia me pas bab. Në këtë rast nuk kanë me pas bab, se nuk dihet baba, nuk ka pas lidhje. Kjo është ideja që në farë mënyrë vajzave të pamartuara, do të thotë sipas ti duhet me bu kuror juridike. Nëse është çështja kuror, jo me paktën që është po interpretoj. Nuk është kuror, se ka në Kosovë tek fundit personalisht kam fëmijë ende s'kam zyrtarisht kuror, domethënë nuk është ai problemi në Kosovë. Të vetllëk, po. Ashtu që ajo çfarë tha Zoti Rahmani edhe mendoj që është tem, jo vetëm në Kosovë, unë jam shumë liberal me bindjen këto tema, nuk jam i specializuar, po nuk mundemi me ataku edhe me stigmatizu njerëzit që kanë mendime dhe qëndrimet ndryshe, sepse kanë drejt, është qëndrim konservator, jo vetëm i këtyre deputetëve, po edhe njerëz, se votust ja u kanë deleguat, me bindje konservatore i kanë votu, edhe ka në përbot. Kështu që kjo është teme e ndishme, më në qa është shqetsim, në këtë rast lëvizjave të vendosje, këtë tema ishtë dasht me i kalu me lecin matë madhe, marë parasyshe dhe fuqin e votës që e ka në kuvend, që s'ka pas asë një parti në kalumën, duke qenë parti e majtë, se këto jënë tema, majtit jënë liberal. Edhe të majtit i kalojnë, bële i sponsorizojnë të tema, i qojnë për para, kish me pas kundërshtime, po i shkon ma e udhës, ma logjikshme që kundërshtimet me ardhë prej kompit opozitar, që shumica partive opozitare në këtë rast janë partit deklarume të djatha. Partit e djatha janë konservative. Edhe kish me pas për